Kryetari juaj o socialist njoftoi se nuk do festojmë për marrjen e statusit. A e dini pse? Sepse është njeriu që ka i vetëm në Europë që ka pengur statusin. Dhe tani po të festojnë do të dalë të nxi dhe pastaj merret dhe sulmon këngëtarë dhe artistë të ndëruar që jetën. Vetëm në urrejtë. Sulmon që jetën, sepse këndoj në rastin historik të antarësimit të Shqipërisë të NATO. Këndoj në një kohë kur kryetari juaj nxinte me portretet e Verhoës në momentin e antarësimit të Shqipërisë të NATO. Të kishte patur një të qindën e performancës artistike të qiljetës. Nuk do ishte një piktor njerani dështuar si të është që s'ka shitur do të një tablo në jetë e ti. Po sigurisht që këtë koncept nuk mund të bëjë, sepse është njeriu që ka penguar, është njeriu që me zemën e ti të zezë, pengoj status e vendit kandidat në vitin 2012, është njeriu që me zemën e ti të zezë, pengoj status e vendit kandidat në mars të vitit 2013, është njeriu që me figurën që bëri, pengoj status e vendit kandidat të dhënë tërsisht pa kushte në tetor të vitit 2013. Por që do festosh, por, që do të atë ditë, do të mryesh në bunker. Si mund se stosh ti atë ditë, atë dojtë? A është ditë a mërë zezë e jetë stënde? A e kuptonë që ku do që shkonë? Ti në gjetë një karnaval, a votarash, në moshën tane, ti i ke bërë vetës ato që si a ka bërë kush. Ti ke dalë, asë në Beograd, asë në Zagreb, asë në Podgoricë, asë në Shkup nuk gjindet i politikan, asë kumë në Europë që të ketë pengur, blokuar status e vendit kandidat për vendin e ti.